Trevat e shqiptare në Serbinë Jugore, që përfshin tri komuna, Preshevën, Bujanocin dhe Medveqen, janë vazhdimin natyrshëm i Kosovës dhe trevave shqiptare në Maqedoni, si në aspektin natyror, ashtu edhe sa i përket historisë së popullit, strukturës etnike dhe demografike, veçorive të zhvillimit social-ekonomik apo atij kulturor. Pas përfundimit të luftës në Kosovë, dhuna serbe mbi popullsinë e këtyre trevave u rrit dhe përjedhoi, shpërtheu një konflikt i armatosur midis shqiptarëve dhe forcave serbe, i cili zgjati gjatë gjithë vitit 2000. Ky konflikt përfundoi me një marrëveshje të brisht, e cila u arrit me ndërmjetësimin e bashkësisë ndërkombëtare, sidomos të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, mijëra shqiptarë u detyruan të largohen për në Kosovë e vende të tjera, ndërsa lufta politike për realizimin e të drejtave kombëtare shtetëformuese vazhdon edhe sot e kësaj dite. Një ndër personazhet më të njohur politik të kësaj zone, që tashmë njihet edhe me emrin Lugina Preshevës, është Shaib Kamberi, dikur kryetari Bujanocit e aktualisht deputet në Kuvendin e Serbisë. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Teuta, Kamberi thotë se shqiptarët në Lugin vazhdojnë të përballen me të njëjtit probleme si në fillim të shekullit, pasi Serbia jo vetëm që nuk respekton normat ndërkombëtare për trajtimin e popujve pakic, por as ligjet e veta. Në Serbi, në gjitha qendrat e Serbisë ka shqiptarë që jetojnë në mënyrë simbolike, në një numër simbolik, sidomos pas luftës në Kosovë, por koncentrimi kryesor i shqiptarëve është në komunat Preshev, Bujanovs dhe Medveq, ato që ne e quajmë Lugina Preshevës. Pra një entitet politik cili ka lindur në vitin 2000 në konfliktin armatosën, luftën në UÇPMB-s për drejtat të shqiptarëve në Luginë Preshevës, që ishte në bashkëpunim radhë parë me Bashkinë Ndërkombëtare, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe gjithë mekanizmat tjetër ndërkombëtar që ishin prezente. Dhe duhet të theksoj që nga ajo periudhë ne kemi tre marrëveshje të nënshkruara politike me Serbinë për avancimin e pozitës politike të shqiptarëve. Integrimin në institucionet lokale, integrimin në institucionet e shtetit, konform të standardeve edhe atyre vendore, por edhe atyre ndërkombëtare. Dhe janë të tre marrëveshje të cilat kanë ardhur si një produkt i bashkëpunimit tonë me Bashkimin Evropian, me OSBE-n, me mekanizmin Këshillin e Evropës dhe mekanizma të tjerë ndërkombëtar, me ambasadat mike në Beograd, por cilat Serbia në asnjë moment nuk ka dëshmuar të ketë vullnet politik për t'i realizuar. Prandaj edhe pozita politike e shqiptarëve Luginë Preshevës vazhdon të jetë e rënduar, për si pasojë diskriminimit sistematik shtetëror që po zbatohet që nga periudha Milošević-it e pasojat e të cilit akoma nuk po arrim të eliminojmë, për shkak të mos integrimit adekuat në institucionet e shtetit, për shkak të problemeve të ndryshme politike që ka Serbia me Kosovën, në radhë parë të ne reflektohet çështja e mos njohjes diplomave, mos zhvillimit ekonomik të rajonit, të drejtave në arsim, pra në furnizim të lirë me tekste shkollore, të drejtën e përdorimit simbolit kombëtar, të drejtën e participimit ton adekuat në sistemet e gjyqësore dhe edhe institucioneve tjera shtetit dhe institucioneve publike, janë pra këto mekanizma institucional të cilë Serbia po i përdor për të diskriminuar shqiptarët. Dhe kur kësaj e shtojmë edhe çështjen e mos zhvillimit ekonomik, edhe çështjen e shlirjes nga vendbanimet adresave pra një kategorie të qytetarëve shqiptarë, e kjo po bëhet në mënyrë selektive me metoda administrative për të ndryshuar strukturën etnike në këto komuna, atër është shumë e qartë se shpopullimi që po ndodhë dhe largimi në masë si trimve tanë në drejtim të Evropës qendrore, respektisht Bashkimit Evropian, vendeve të Bashkimit Evropian, vjen si pasojë një diskriminimi që Serbia ndaj nesh po vazhdon edhe në rrethanat të cilat ajo gjendet në proces dhe në sitë e botës demokratike, në një proces të antarësimit të saj në Bashkimin Evropian. Qasja e Serbisë ndaj nevojave të pakicave, thot Kamberi, mund të vrehet me së miri nëse merret si krahasim pozita tyre në Maltezi. Shqiptarët këtu kanë arritur të sigurojnë disa të drejta elementare, për të cilat po luftohet ende në Luginën e Preshevës. Sigurisht që edhe këtu, edhe pse se janë ndoshta numerikisht më pak se shqiptarët në Maltezi se sa shqiptarët që jetojnë në Luginën e Preshevës, në aspekt statistikor me përqindje këtu bëjnë më shumë për shkak të se shteti Maltezi është më i vogël, kanë problemet të theksuara të natyre sociale, politike dhe të natyrave të ndryshme. Por duhet theksoj edhe për parimet që kanë arritur të bëjnë shqiptarët, e sidomos në rastin e aprovimit të ligjit për përdorimin e lirë dhe simboleve kombëtare, që të ne nuk është rast, Serbia është i vetmi vend në rajon i cili
ndalon dhe kufizon pakicat nacionale për të përdorur lirshëm në zyrtare simbolet kombëtare, duke kërkuar ndryshimin e tyre. Këtu ju nuk e keni të ikaluar atë çështje me një leg veçantë dhe mendoj se është kapitali politik më madhor të cilët e kanë shqiptarët malëzi, kontributi jashtëzakonshëm që e kanë dhënë në ndërtimin, në referendumin për ndërtimin e shtetësisë së Malit të Zi. Kjo është një kapital politik që duhet shfrytzuar për të avancuar edhe më tepër të drejtat e shqiptarëve. Ndërkohë që pozita shqiptare Luin Preshevës drejt për drejt kushtizohet me raportet e Serbisë me Kosovën. Dhe derisa nuk ka përparime adekuate, këtë drejtim vështirë të mund të ketë përparime dhe ndryshim të një qasje pozitive të Serbisë në raport me shqiptarët Luin Preshevës. Prandaj edhe kërkesa jon vazhdimsi drejtuar edhe institucioneve ndërkombëtare, por edhe qeverive radhazin në Prishtinë, është që në bisedimet me Beogradin të shtrohet në kuadër të parimit të reciprocitetit pozita politike e shqiptarëve në Luin Preshevës. Nëse Kosova ka marrë obligim me kushtetutën aktuale, me ato që po tenton Serbia si plotësuese të rrisë mekanizmat që garantojnë serbe të drejta, cilat nuk i ka asnjë pakisë tjetër në Evropë, atëherë Kosova duhet të vendosë kusht që të kërkojë standarde, respektimin e standardeve unike të njëjta për serbët që garanton dhe për shqiptarët të kërkojnë nga Serbia të garantojë të njëjtë standarde. Ndërtimi i standardeve unike është një mekanizëm i cili ndërton paqe dhe stabilitet në rajon të trazuar me decenje dhe eliminon edhe burimin më të vogël të ngritjes e tensioneve të arshme mes dy shteteve në rast të arritjes e marveshjes gjithë përfshirëse për normalizim të raporteve dhe për njohje të ndërsjellë. Një nga temat e zakonshme kur diskutohet për politike në subjekteve shqiptare jashtë shtetit am, është përçarja tyre dhe mungesa vullnetit që të tejkalojnë interesat individuale apo partijake dhe të fokusohen në ato kombëtare. Kjo nuk ka munguar as në Luginën e Preshevës, por duket se për dallim nga Mali i Zi, atje ka pasur më shumë sens për tejkalimin e këtij problemi. Mund të them se ne kemi një dakordim në parim të politikave tona në raport me kërkesat drejtuar Beogradit, edhe pse shpesh dallojmë në veprim. Subjektet caktuara të cilët për një kohë të gjatë kanë refuzuar të marrin pjesë në përfaqësimin e shqiptarëve në nivel qendror në Parlamentin Republikan, ndërkohë që një pjesë tjetër me sinatyra dhe partijet cilën e përfaqësoj unë, Partia për Veprim Demokratik, ishte angazhuar që në të gjitha frontet politike të angazhohet për të drejtat e shqiptarëve, qoftë në zgjedhjet për qeverisje komunale, në zgjedhjet për krijimin e Këshillit Kombëtar dhe në zgjedhjet parlamentare për të dërguar përfaqësues adekuat në institucionin kryesor të atij shteti për të shpalosur së pari në radhë parë të vërtetën e shqiptarëve dhe diskriminimin të cilin Serbia po e zbaton. E tash përçarja apo mos arritja e një konsenzusi elementar politik për çështjet madhore, për çështjet më strategjike të një pakice, është një problem i cili kërkon zgjidhje, është një problem i cilin mendoj se duhet për gjithë zgjidhje ta ndihmoj edhe Tirana zyrtare, edhe Prishtina zyrtare. Ajo që vlen edhe për shqiptarët Luin Preshevës, po besoj edhe për shqiptarët Malzi, është që dy qeverit në Prishtinë dhe në Tiranë duhet bashkërisht ose ndarasi të ndërtojmë programe shtetërore për të ndihmuar pra këto pjesë të kombit. Dhe unë mund të shfrytëzoj rastin në televizionin tuaj dhe të falenderoj qeverinë e Republikës Kosovës, e cila dje ka përcaktuar propozimin e buxhetit për vitin kalendarik 2022, kuadër të cilit si pikë të veçantë buxhetore parasheh edhe një shumë për Luginën e Preshevës. Më tepër se lartësia e saj shume është me rëndësi simbolika e prezencës në mënyrë institucionale të mbrojtjes së shqiptarëve apo të ndihmës drejt shqiptarëve në aktin më të lartë prafinanciar të Republikës Kosovës. Kjo është një hap i rëndësishëm, një hap i parë, por që kjo hap i parë duhet të pasohet edhe nga Shqipëria, do kjo hap i parë duhet të pasohet edhe për shqiptarët malëzi, edhe nga dy shtetet pra të cilat duhet të ndihmojnë. Ne dashte po dashte pa vullnetin tonë jemi ndoshta pikat më të brishta të hapësirës etnike shqiptare. Dhe në situatën kur kemi dy shtete, ka kuadër të cilës mund kërkojmë ndihmë, do të ishte me rëndësi kombëtare dhe strategjike që këto shtete dhe të kenë programe të veçanta për të ndihmuar shqiptarët në Luin Preshevës dhe shqiptarët në Malëzi. Iniciativa Ballkani i Hapur ka marrë vëmendje të madhe muajt e fundit. Kjo dhe për faktin se si ajo mund të ndikojë në situatën e përgjithshme gjeopolitike në Ballkanin Perëndimor. Kamberi thotë se mos përkrahja kësaj iniciative nga vendet e tjera,
E sidomos mungesa evidente e sinceritetit të leadershipit serb në qasjen ndaj Kosovës dhe rajonit në përgjithësi, mund të bëja të dështuar që në start. A nuk do të kisha thënë drejt për drejt se është e dëmshme. Më parim ne duhet ne edhe në kuadrë të integrimeve të shteteve tona në Bashkimin Evropian po flasim për një bashkëpunim të ardhshëm të kombeve të Ballkanit në kuadrë të asaj që quhet Bashkimi Evropian. Dhe iniciativa për Ballkan të hapur në parim mund të konsiderohet një iniciativë e mirë e ndërtimit të raporteve të mira ndërshtetërore, raporte që do duhet të reflektojnë edhe në pozitën e pakicave në ato shtete. Por problematika në këtë iniciativë që tronë faktin, si që thatë, tre prej 6 vendeve nuk marrin pjesë, që e bën iniciativën gjysmake, dhe fakti se që për mua është më problematik loja në dy karta e Republikës Serbisë. Derisa përmes presidentit Vučić, ajo në jashtë kuvive të Serbisë, luan rolin e paqësorit dhe ideatorit, siç paraqiten ata, të idesë bashkëpunimit të popujve të Ballkanit, në Serbi njerëz të Vučićit, eksponentët e tij, lansojnë idenë tjetër që është tepër e rrezikshme, që po cilësohet gjithandaj si tepër e rrezikshme, ideja e ndërtimit të botës serbe si një objektiv i gjeneratës aktuale të politikanëve serb, siç ka cilësuar ministri aktuali policis Aleksandar Vulin, një antishqiptar i përbetuar. I tash, kur ata kërkojnë ndërtimin e botës serbe në Kroaci, në Bosnjë, në Kosovë, apo Sfaku, në Veriun e saj, në Maltezi, kjo asocion në vitet 90 në propagandën serbe për Serbinë e Madhe, apo për politikën gjithë serbet në një shtetë, që dëmozdo në nënkupton në veti edhe aspirata teritoriale ndaj këtyre shteteve. Kjo është një burim i konflikteve, prandaj edhe Serbia duhet qartazi të deklarohet. Është për një Ballkan të hapur, në të cilin nuk do të qenë kufit e mbilur për bokserat që vinë, sportistët ndërsi që vinë nga shtetit tjetër, apo është për një Ballkan të hapur dhe një Serbi të mbilur, të cilën nuk mund idejet prosperuese të kalojnë. Dhe të potencoj edhe një rast, cilin e kam përmendur edhe në debatet e mia në parlament, se serbët në Malizi, serbët në Kosovë, serbët në Maqedoni, lirshëm përdorin simbolin kombëtar, gjithë këto shtete dhe askush nuk i pengon. Ndërkohë që Serbia është i vetmi vend, siç e thash, në rajon, i cili me ligjin ndalon pakicat e kombëtare të përdorin simbolin e vet. Dhe kur kam kërkuar që këto praktika të afirmimit të drejtave të pakicave të respektohen në Serbi, kjo ka nxitur reagime të ashpra negative atje në Beograd, por unë kam supozuar se një ditë mund të vijë që edhe në Kosovë dhe në Maltëzi apo edhe në Maqedoni të kërkohet modeli serb të aplikohet. Dhe çka do të bëjë Serbia atë? Pra, një Serbi e mbilur për idetë prosperuse dhe një Serbi që tenton të paraqitet si ideatore e një Ballkani të hapur. Prandaj edhe kjo dilema kryesore ime është qëndron në këtë fakt, në faktin se a dëshiron Serbia vërtet një bashkëpunim me shqiptarët, nuk mund të ketë bashkëpunim gjysmak me shqiptarët, ta doj gjysmën e këmbit, ta urej gjysmën tjetër, të njohë gjysmën e këmbit, gjysmën tjetër të mos njohë, dhe problemi kryesor në këtë aspekt është çështja e Kosovës. Pa përfundimin e bisedimeve të Kosovës me një marrëveshje gjithëpërfshirëse që do të nënkuptoj edhe njohjen reciproke të dy shteteve, që do të thotë elementi kryesor për stabilitetin e Ballkanit, pa i eliminuar tensionet të cilat sfund ngritën edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, nuk mund të flasim për një Ballkan stabil, i cili është para kushti kryesor edhe për me të qenë Ballkani i hapur. Vitet e fundit duke qartë një qasje më proaktive e Shqipërisë dhe Kosovës për të ndihmuar shqiptarët që jetojnë në vendet e tjera të Ballkanit. Kjo ka dhënë edhe rezultate konkrete, si bashkimi i subjekteve shqiptare të Luginës në zgjedhjet parlamentare të vitit 2020, me iniciativë direkte të ministrit atëhershëm të Shqipërisë Gent Sakaj, apo ndarja mjeteve nga qeveria Kosovës për Luginën e Preshevës për buxhetin e vitit 2022. Këto, thot Kamberi, janë shumë të vlefshme, por ata presin që përkrahja dhe ndihma të tilla të ndërtohen mbi programe të qarta institucionale dhe jo të debatohen çdo vit. Lidhur me këtë u takon edhe subjekteve shqiptare, si në Luginë e sidomos në Maltëzi, që me bashkëpunim real e jo për interesa momentale, të tërheqin vëmendjen e Shqipërisë dhe Kosovës, e në këtë mënyrë të jenë pjesë e geopolitikës rajonale.